Përshëndetje nga sofra shqiptare. Si që di motra dashur as na ka ngel veç pak dit afër muaj të Ramazanit dhe si shi respekti për këtë muaj vendusa që ta përgatis një baklav, pra kam përgatit baklav nga çokolada, cila bëhet shumë e sheshme, ideale për iftara, besoj se kam ju pëlqyer receta kur ta shef një video në vazhdim. Filloj me përgatitjen e baklavës. Marim një enë të madhe dhe i hedhim vezët dhe jashtoj dhe tre lugë gjelle me sheqer dhe kështu me një tel kuzhine do i rrahi mirë vezët. Kështu për disa sekonda, besoj se është mjaftueshëm. Shtoj një gotë 180 ml sheme qumsht. Një gotë 180 ml sheme vaj. Gjithashtu një gotë 180 ml sheme kos. Asnjëra nga gotat nuk i kam mbushur plot, sepse gotat janë 200 ml sheme dhe unë i kam hedhur kështu dy gisht më pak, që të kenë nga 180 ml mos dhe e përzi mirë e mirë, derisa gjithë përbërësit të bëhen një mos. Dhe jashtojmë tash një pjesë të millit. Milli asnjëherë nuk mund të duket që të na del një bronë si i baklavave të zakonshme. Shtojmë një pjesë. Shtojmë 4 lugë gjelle me kakao. Dhe një pluhur përpjekje. Tash masën në fillim dhe e përzim shtu me lugë gjersa të formuhet një qubë vitrash. Largojmë lugën nga bruni dhe fillojmë që të shtojmë një. Tash e punojmë bruni me dorë gjerisa të mlidhe gjithë bruni. Millin e shtojmë gradualisht, në këtë mënyrë kontrollojmë trashësinë e brunit. Pra duhet dal një brumë trashësime mesatare, si tatlijave, si baklavës të zakonshme, vetëm se kjo baklavë është baklavë çokolade me kakao, vërtej bëhet e sheshme, e mirë, ja vlen me provu. Kemi formuar brumin, na ka dal një brumë me trashësime mesatare, e kam punu kështu gjeri sa plotësisht, është largu nga dora, mill kam shtuar gradualisht, enën ku ndodhët brumi e mbulojmë dhe lonë në mjenë ngrodhome që brumi pushoj për gjysë more. Brumi ka pushu mjaftushëm, atëherë e largojmë nga ena, hedhim mill në tavolinën e fundës, para se ta vendosim brumin, dhe vetëm pak kështu rrokollisim në mill brumin, dhe fillojmë që brumin të ndajmë në kuleq, gjithsej këtë brum do e ndajmë në 30 kuleq, tepsi një anët të cilën do e përgadisim, këtë baklav do jetë me dimenzione 40 me 35 cm. Kjo se përgaditin në një tepsi më të madhe, atëherë vetëm se shtoni masat e gjithë përbërzve, dhe kështu në mënyrë të njëjtë e ndajmë gjithë brumin në kuleq. Kemi ndarë brumin në 30 pjesë të barabartë, atëherë se cilës pjesë të brumit i japim formën e rrumbullakët duke rrokullisur në mill. Ja, pra në këtë masi ka ndalë kuleç, marim një tepsi dhe në të kam hedhur pak vaj dhe kuleç të formuar dhe i vendosi në tepsi. Pasi gjithë kuleqët i kam vendosur në tepsinj, atëherë tepsinjën do e mbuloj kështu me folijë najloni. Mbuloj gjithë si përfaqen e kuleqëve. E kam mbuluar kështu tepsinjën me folijë najloni dhe e lëm përsëri që kuleqët të pushoj në ambient ngrodhume për gjysmë ore. Kuleqët kanë pushuar mjaftueshëm, atëherë filloj me hapjen e tyre. Për hapjen e kuleqve na nevojitet gris,
dhe një shise. Tu kam dikon rreth 700 gram me një shise dhe 100 gram me gris, ja hedhe një shisës grisën dhe kështu e përzi me duar, që të përbëhen në një mos grisa dhe një shisa. Do kush i vjen vështirë që të bëj baklavë dhe me gris, mirë po do del me e mirë, mund të bëni dhe vetëm me një shise, mirë po me gris, do bëhet me shkrimt baklava, besoj se shpërzier mirë, gjatë kohës që do marrë një shise, do bëj përzirjen vazhdimisht, dhe filloj me hapjen e kuleçve. Kështu do i hapim nga dy kuleç, paralel, duke mos i ngjitur, ju hedhim një shiste, në fillim hapim vetëm një kulaç. Hapim me një masi dikun 10 ose 15 cm, një shiste dhe gris do i hedhi sa herë që të ka nevoj, vetëm se dhe pak dhe besoj se shmjaftushëm, është mjaftushëm e hapur peta, në mënyrë të njëjtë hapim edhe petën e dytë. Pra shumë lehtë bëhet hapja, shkon paralel, duke mos i ngjitur, duke i sjellur petat. Mund ta bëni vetëm edhe me një petë, mi po kështu me dy, shumë shpejt do e përgatitni baklavën. Kemi hapur dy kuleç në masinë e njëjtë, atëherë si për njërit kuleç, hedhim një shisë dhe gris me sasi më të madhe, vendosim si petën e dytë. Dhe mbi petën e dytë hedhë pak një shisë dhe gris dhe filloj kështu që të bëj hapjen. Tash i kthejmë nga ana tjetër dhe nga ana tjetër do i hapim dhe fillojmë që t'i rrokullisim në shkopin për gatim dhe të bëjmë hapjet. Pra kështu i rrokullisim. Largojmë njërën, dasi që shifni nuk ngjiten, vetëm se i rrokullisim dhe do dalin shumë mirë petat. Kështu në mënyrë të njëjtë vazhdojmë hapjen deri në gjërsinë e dëshiruar. Unë do i hapi dikon në një masi rreth 50 cm. Hedhë një shese sa herë që të ka nevojë. Kam hapur petën në gjërsinë e dëshiruar, tash do e vendosim në tepsin. Pra në këtë tepsin do e vendosim. E kam vendosur në tepsi, dhe me dhe pak shtu me duar, nduhem ta përhapi në si përfaqe në tepsis. Besoj se shumë një, ta shmonë shkupit për gatim, shtu nga qoshet e tepsinës, bëjmë që të bëhet preja e petave, s'kemi nevoj që ta përdurim dhikën. Pra që ja, si që shifni, shumë shpejt janë bësh bërë prerja, dhe të vse shtypin pak, dhe prerja e qosheve ka dalë shumë shumë mirë, qoshet nuk i hedhim, i vendosim kështu në si përfaqe, nga të gjithonë në ti morim qoshet, dhe i vendosim në tepsin. Dhe këto janë të mira pse mi hedh. Filloj me hapjen e petave të dyta, pra në mënyra e njëjtë vazhdojnë tutje. Kemi shtruar dhe petat e 15-ta, tash ja hedhim orrat në mes. Mund t'i shtoni dhe çokoladë coptume të knesi, kjo është si pas dëshirës, ose mund t'a përgadisni me fëstëk, besoj se është mirë
Ta shfillojnë me hapjen e tetave tjera. Mënyra e hapjes e shpinit. Kemi hapur dhe petat e fundit, tash i vendosim në tepsin. Pra në mënyrë të njëjtë veprojmë dhe me petat e fundit. Dhe tash do bëjmë prerjen, mirëpo në prerjen do e bëjmë më anë të një maci, kështu nga të gjithë anët do e bëjmë prerjen nga 5 cm. Dhe në këtë mënyrë do fitojmë copa shumë të bukura të baklavës. Kështu masim nga 5. Dhe nga ona tjetër mënyrë njëjtë veprojmë. Dhe tash e kemi shumë lehtë. Vetëm se ja japim formën. Pasi kam bërë prerjen e baklavës, se për do i hedhi t'lynë të shkrirë. Tu kam 1 kg me t'lynë të shkrirë, të cilin e kam shkrirë dhe kam lanë në zjarë në temperaturë minimale gjeri sa ju ka larguar për shkuma se për dhe kam lanë që të ftohet mirë, tash do ja hedhi baklavës. Shtu me shumë kujdes. Edhe në çdo pjesë të sipërfaqes së baklavës. Më duhem që ta bëj gjithë baklavën mirë me kryin. Dhe pse ju duket se është shumë, nuk është shumë, kurse këtë pjesën e fundit nuk do ja hedhe, pasi që baklava do dhe bëhet si fluska të zeza sipër. Dhe baklava është gati për pjekje, pra ka fillu që gjalpi të futet dhe në mbrëmësinë e baklavës. Gjatë përgatitjes e kam nxehur furrën në 250 gradë. Baklavën e pjekin temperaturë 250 gradë për 5 minuta dhe më pas uli temperaturën në 150 gradë për 2 orë 20 minuta. Baklavën e kam largu nga furra, është pjekur shumë mirë, e lojmë që të ftohet mirë dhe më pas përgatisim shërbimin. Pasi baklava është ftohur, përgatisim shërbetin. Gjithsej, për atë baklavë na nevojitet 1 kg 400 g me sheqer, 720 ml me ujë, 1 vanille sheqeri dhe 100 g me çokoladë qumshti. Pra çokolada nuk duhet jetë çokoladë për gatim, por çokoladë qumshti e coptojmë kështu. Dhe i zimzjarën dhe në temperaturë mesatare, e zim shërbetin duke përzier vazhdimisht gjeri saj fillon të vlojë. Shërbeti ka fillu që të vlojë, atëherë ja hedhim pak lëng limoni. Kështu e kam dar një limon në gjismë dhe do ja shtoj pothuaj se të tërën lëngun e gjysmë limonit dhe uli temperaturën mes tultës dhe të mesmës dhe shërbetin dhe e zi në këtë temperaturë për 15 minuta. Shërbeti është zier mjaftushëm dhe kam marrë një tel kuzhine dhe kështu e kam përzi për 2-3 minuta që të shkrihet çokolada mirë. Arrova në fillim që të cek në munges të çokoladës e qumshtit mund t'i hedhni
dhe 2-3 luk gjele me kakao, gjok se nuk keni çokolat qumshti, mirë po çokolat përgatim, asë se nuk gudzon që t'i hedhim. Ta shërbetin e largohim nga zjarri që t'ja hedhim baklavës. Pasi shërbetin e kam largu nga zjarri, atëherë jashtoj gjysëm fëgjani me ujë të ftoft, dhe përzi mirë dhe kjo ndimon që shërbeti mos të karamelizohet ku t'ja hedhim baklavës. Zhbër shumë mirë shërbeti. Shërbeti është vali nxehtë, kurse baklava është e ftoftë. Dhe kështu jashtojmë nga dalë gjithë shërbetin baklavës. Po një rumë jashtë zakonisht të mirë shërbeti ku vjen në baklavë. Pasi baklavës ja kam hedhur shërbetin, marrë dhe mbuloj me një tepsi dhe e lëm kështu që të ftohet dhe të zbutet dikon më së paku për 15 orë dhe më pas do jetë gati për konsumim. Baklava e kam marrë shërbetin, e kam lëm kështu që të ftohet dhe ta merë shërbetin dikon për 16 orë. Tu kam shkrir 200 gram me çokolat për gatim dhe ja kam hedhur 3 lukë gjele me vaj, i kam shkrir në avull dhe tash kështu lukë do ja hedhi baklavës sepër. Vërtej do delë shumë e mirë. Mund t'i hedhni dhe çokolat qumë shtim varët se shka ju qëllon në shtëpi. Mirë po dhe me çokolat për gatim do delë shumë mirë baklavë. Kështu mundohemi që çokoladën ta përhapi mirë në përsi përfaqen e baklavës. Baklava është gati për konsumim, t'i largojmë kështu 2-3 pjesë dhe t'i shihni se si kanë dalë. Për te kanë dalë shumë të mira. Në pami janë shumë të bukura, besoj se dhe shija ka me qenë kështu e mirë si kurse pamja. Ja dhe si duket baklava nga çokolada, gjithë ju motra që përgatisni në këtë mënyrë ju bëft mirë, kurse ju motra që ndoni kohë dhe më shikoni vazhdimisht ju faleminderit, miru takoshmi për recetat e reja gjatë iftareve në vijim.